Të dashur miq, profeti Daud a.s. ishte shumë I përkushtuar me adhurimin ndaj Zotit, por njëkohësisht kishte edhe përgjegjësi të tjera, sepse ishte drejtues I shtetit. Dhe kështu ai kishte kohën të ndarë në tri pjesë. Një pjesë I përgjigjej nevojave të njerëzve, një pjesë merrej me prodhimin e veglave të hekurit për të ushqyer dhe pjesa tjetër për të adhuruar Allahun. Le të shikojmë dy ngjarje nga komunikimi I tij me njerëzit dhe të nxjerrim mësimet e duhura. Ngjarja e parë përmendet në Kur'an, ndërsa e dyta transmetohet nga profeti jonë I dashur Muhamedi alayhis salam. Një ditë, teksa po adhuronte në dhomën e tij caktuar, Zoti I dërgoi dy engjëj me pamje njeriu, të cilët hyn pa leje tek dhoma e tij. Daudi alayhis salam u tremb, pasi askush më parë nuk kishte hyrë në atë dhomë të veçantë ku ai adhuronte krijuesin e tij. Engjëjt u hoqën sikur janë dy persona që kanë një grindje midis veti. Dhe kërkoni nga Daudi a.s. t'i gjykoj si pas së drejtës. Ashtu si që thuet edhe në ajetin kuranor, njëri prej tyre tha, Ky miku im I ka 99 dele, ndërsa unë kam vetëm një, dhe më ka thënë që ma lër mua të kujdesem për të, dhe më rëndoj dhe më mundi me fjalë. Pra pasi njëri I kishte besuar shoku të ti dhe ja kishte dhënë delen për të kujdesur, Tjetri më pas nuk ja kishte dhënë duke pretenduar se ishte e tij, duke qartë se ai kishte të drejtë dhe Daudi alayhis salam më njëherë gjykoi në favor të tij që kishte një dele dhe tha: Ai të ka bërë padrejtësi me kërkimin e deles tënde te delet e veta. Është vërtet se shumica prej ortakëve I bëjnë padrejtësi njëri tjetrit, me përjashtim të atyre që kanë besuar dhe punuar vepra të mira, por të tillët janë pak. Me të marrë përgjigjen, dy engjët u zhdukën me njëherë. Kjo bëri që profeti Daud a.s. të kuptoj se ishte një sprov nga Zoti për t'i dhënë atij një mësim, sepse ai kishte nxituar në gjykim pa dëgjuar palën tjetër të shprehë versionin e vetë. Më pas Zoti në Kuran thotë, E Daudi mendoj se ne e kemi vënë atë në sprov, andaj kërkoj falje nga Zoti I vetë, ra në seshdë I për ullur dhe u pendua, ne ja falem ati, Ai është I afërt me ne dhe ka përfundim të mirë. O Daud, ne të kemi bërë sundimtar në tokë, prandaj ti gjyko me drejtësi midis njerëzve e mos shko pas dëshirave se ato të shmangin prej rrugës së Allahut. Ata që largohen prej rrugës së ti I pret dënim I rënd për shkak se ata harruan ditën e përgjegjësisë. Dhe me këtë histori në Kuran, Zoti I tregon rrugën se si duhet të veprojnë të gjitha ata të cilët përballen me situata të tilla gjykuese midis njerëzve. Një ditë tjetër, dy gra po udhtonin bashkë me fëmijët e tyre. Gruas më të vjetër ujku vjen dhe I merr fëmijën. Ajo, nga xhelozia dhe dëshira për të patur fëmijën, shkon tek profeti Daud alayhis salam dhe me fjalë ndikuese dhe bindse akuzon shoqen se I kishte marrë fëmijën me zor. Pasi asaj ja kishte ngrën ujku. Dërsa gruaja e re dhe në të vërtet nëna e fëmijës pretendonte të kundërtën, por nuk ishte aq aftë të fliste me fjalë ndikuese dhe me fjalë bindëse aq sa shoqja e saj. Pasi Daudi a.s. I dëgjoi të dyja, vendosi në favor të gruas së vjetër e cila ishte më me argumenta dhe më bindëse në të folur. Nëna e vërtet, e mërzitur, shkon dhe I qan hallin djalit të Daudit, Sulejmanit a.s. Pas I e dëgjon, ai I kërkon babait ta gjykoj përsëri dhe thot, Me qenë se të dyja pretendoni se është fëmija juaj, atëherë vendosa që fëmijën ta ndaj me thik në dy pjesë dhe kështu të përfitoni të dyja. Pasi nëna e re dhe në fakt nëna e vërtet e dëgjon këtë, me njerë ndërhyn duke thënë se ka hequr dorë nga pretendimi I saj, Pasi Sulejmani a.s. shikon këtë veprim të shpejt, e kupton se vetëm një nën e vërtet sakrifikon çdo gjë vetëm për të jetuar fëmija dhe gjykon se fëmija I përket gruas së re. Allahu na mëson të përkushtohemi në adhurime dhe të tregohemi të kujdesshëm në gjykime ashtu si profetët e ti, Daudi dhe Sulejmani a.s.